Fshati Gruda Re në njësinë administrative rrethinave të qytetit të Shkodrës është kthyer përsëri në një vend grumbullim mbeturinash. Në disa vende mungojnë kontenjerët e aty ku ato ekzistojnë janë të dëmtuar. Sipas banorëve të zonës, to mbeturina pastrohen rrallë dhe një situatë e tillë është kthyer në një problem shqetësues. Mospastrimi këtyre mbeturinave krijon rrezik edhe për përhapjen e sëmundjeve ngjitse në këtë zonë. E sikur të mos mjaftojnë mbeturinat, banorët kanë zgjedhur çadë të hedhin edhe goma, duke i djegur në mes të ditës. Në këto 30 vite janë krijuar aq shumë vend grumbullim mbetjer sa Shkodra është rrethuar në të katër anët nga landfilde. Aty ku dikur uleshin avionet dhe helikopterët, sot është krijuar një vend grumbullim masiv i mbetjeve urbane. Çështja e pastrimit të mbeturinave është një problem që nuk merr zgjidhje. Një situatë e tillë vetëm sa përsëritet vit pas viti, duke mos njohur përmirësim në një kohë që institucionet përgjegjëse duhet të kishin ndërhyrë për ta pastruar.